Në është në që sot gjenë me jetu, edhe po të shumë mirë me pomje, nëse mund është Lorenta edhe njere me po se qysh është puseta e mbushur me uj, një shi, mera, fa fmi, po ma hajde veç të fmit me shku mendja që qysh mundën me ndejt, është edhe vera, qysh mundën me ndejt për një projekt i cili ka duf me u kry qysh duhet e jo me u bo se qysh është dëbo, po mundën një me vrejt se çfarë probleme shka Kosova janë për diri sa kryetarët atje shtyhën, jo kontu më shkel me ker, jo kontu ma hi, popullin gratë. Diona... Ka dhe dëshmi tjera, se na mas shumë të kemë thirë kompaninë rajonalet pastrimit për këtë kanalizim. Ata kanë një kamionet vëgël, disa kanë pastruhe, na kanë thonë smujmë. Kemë thirë dhe pej Prishtine, kamionet më të madhe. Në sen që është dash me thirë dhe kompaninë e binit është edhim kompani gjigande për me hop, kanë thonë që mo është e pa mundur kjo punë. Veç duhet më bo kanalizimi tjetër se është e pa mundur më shfrytzu kjo punë. Arta? Po Diona, po dëgjoj. Të sa ankesa sa bo për që kanalizim qëta. Po Diona, po dëgjuam edhe qytetarin dhe... Se kësha lutë kryetarin që më ndërmarë diçka me i që njerëzit, me kontrolluë me dalë teren, me punën, edhe me marë masa. Me marë seriosisht këtë punë, se problem është pasha zëtin. Në shisit bjenë që prej insektës s'kem të nejtët. Arta ka qësaj përket pra po dujevës edhe ankesës lagjës Gjafaruka. Po Diona, e dëgjuam edhe qari besë jam duke dëgjuar në transmitim për kujdeset të erdi. A po më dëgjën erdi Diona? Besoj që po më dëgjën Diona.